Në vargun e adhetarëve të kompletuar që sot mbajnë vulën e trimërisë, burërisë dhe heroizmit, atyre që me vetmohim të jashtëzakonshëm i shkruan faqet më të lavdishme të luftës çlirimtare në Kosovë, tashmë është radhitur edhe dëshmori i kombit Mahir Lajçi. U lind më 10 mars të vitit 1981 në Pej. Mahiri erdhi në jetë bashkë me pranverën e ndrydhur në vorbullën e ngjarjeve dramatike dhe kthesës së madhe historike të popullit shqiptar në Kosovë. Kjo lindje e bekuar do t'i ngrohë fort zemrat e prindërve, të cilët e rritën dhe i edukuan në frymën e atë dhe dashurisë 5 djem e 2 vajza. Mahiri është i treti fëmijë me radhë. Thoja është lirë në luftë, edhe është rritë në luftë. Me 11 mars veç ka fillua demonstratat. Si bebë kur s'kom pas problem me ta. E kom lidhën djep që aty jam që i kom bë punë, s'kom pas problem, sa kanë që ashtu vetë i lindun që se sëvit. Në gjumë nëtë së më bjënmen, i ka pas ljokt pak si rëmollakt preme, e pak do këj si zeshkane i ka pas ato vetla që s'ka pas kur farë vende, di që më paraftyrohet që ajo farë. Ma shumë të drejta në kujtoj kuhen pas luftës, se kanë qenë edhe ma e vogël. Mahiri si fëmijë ka qenë i vendosën, ka qenë guximtar. Ka nuk ka ngucë, po me ngucë se ka bajt kur kanë. Nuk ka ditë dyqysh dike që ka në friga. Vatrës së Ymermujit, gjyshit të tij nga Rugova, pjesëmarrës i shumë betejave në luftën e Moknave, ju shtua edhe një pushkë lirisë. Me babe, me babgjyshe, me gjallare, me krejtën për luftën, për Moknën, për ta janë kanë gjithë. Si pinjolli kësaj familje me tradita atë dhe dashurie, Mahiri me besnikëri e guxim të jashtëzakonshëm do të pasojë këtë rrugë të sakrificës plot lavdi. Shumë ma kanë interesum për atë dhe, për vend, për si fëmijë. Ma i pjekun, gjithi ka interesua fjalët e pleqve mësafirët më ardhë me hinë farë bisede, diçka për punë të luftave, për punë të nëseneve, a i ka pas shef me veshkua, ka pas shef me ditë. Babë, ku ki gjyshin, ku ki, pa ne kanë mra, ne kanë djegë, besa, ne kanë pjekën, edhe në shtupesht matë, pe shtupeshit vogël, i kanë qua, i kanë të bua. Mi gjallartë, 2-3 shabane vesele, këta djegë, i kanë palu me djegës, janë djegë, janë me gjallë, janë deke leshi i kresë, kanë pasë në krye gjysën e kresë leshi. Me t'i vëndaje, kom pasë, ai me dhe në Lisufin, veç në Ruseli kanë nej, e kanë pas shpelën, aty kanë pas bilmetin, aty të tëna, veç të shëllmua, Çarnogorë të Malitzi ka janë henë. Shkollimin fillor dhe atë të mesëm e kreu në vendlinje. Për mësimdhënësit në shkollën fillore Xhamail Kada në Pej, a i mbeti shembull i një nxënësi shembullor. Mahiri si nxënës kur ka ardhur, ai kishte një fytyrë shumë të butë, qeshur, me ato flokë të bukura, edhe më këqyrë kësi me kërku një ndihmë prej meje që unë jam tash me ty. Ai të në konë më rike afer, me ndonë të se veç ai duhet me qenë të mësusjave. I mësusë thëjke, valla thëjke, po i thomë me vizatua diçka, ajo thëjke, po ky po vizato altije, pushke që so. Pa i thësha, diçka ju ka dhonë. Jo, tha, nasë ngucim. Ka pas shumë dëshirë të madhe në arme, si fëmijë vizatoj ke non-stop në përfletore, armet. Ka qenë djali sjellshëm, djali, domethënë, si mbas nevoje, si mbas kohë, si mbas gjitha gjëra ka vepruar dhe ka punuar. Rrjedha e ngjarjeve të rënda në Kosovë dhe historia e lavdishme të parëve do të lënë gjurmë gjatë rritës së tij, prandaj edhe do të burërohet para kohe. Në janar të vitit 1997, Mahir Lajçi mori pjesë në protestën gjithpopullore për shkollën shqipe. Ndërsa vetëm pak muaj më vonë, me dashuri dhe entuziazëm të rrallë, ju bashkua jehonës së pushkëve të lirisë në Glojan. E mushi i qanë tesha, thash babë,
Pedi ku po do, sa po, sa edhe mas 3 javë, sa merrën dhe shopet, ku jam, tek jam me qka, po, thash, mirë, thash, po, a dhiu për qeli dhe i diku që atje për të logje, thash, se atë ne jam ma zonë e lirë. Tha, bab, tha, jem, tha, me shoqni, tha, dert më ski, tha, hiq më su bo më rak. 3 javë shkojnë, tha, lajmërona. Si nanë, vallaj, i kom thanë, thash, Mahir, thash, pritë edhe pak se më duke ljarë që atjene nuk disha s'ka i bjeglogjani. Se si më kanë, a din në atan diçka s'kem pas lidhje. Tash në vje lufta në vend tonin. To isha veni jonë, peja që sajtë. Më ka këthyë me një fjallë si harroj kur, tha, më tha, ka në Kosovë, tha, veni jonë është. Do me thonë, 700 prita me i pa dalë, me nalë mos më shkua, kur ka një zonin në Ramush Ardinit e po thret, atë dhe eu për luft s'ka pas kush që nalë, vallaj, me pa qua, më të lozat me angre, e s'ka një. Ishin familje me orientim pasër, patriotik, kontar, ashtu, edhe ishin njerëz pa alkonshëm, pa dilema, ata kishin qëllimin e lirisë të shejt, edhe të drejtën tonë, kombëtare, shqiptare, ishin të vendosur, pra. Me pamjen për një kreshniku dhe me vendosmërinë për dhënë gjithçka nga vetja në shërbim të dheut, përkundër moshës së re, Mahir Lajçi i detyroi eprorët e tij ta pranojnë qelurat e para të ushtrisë çlirimtare, madje në njësinë elite Shqiponia të Zeza. Mahiri është ndoshta për djemët parë për qytetit Pejës që u ka bashku vijave të luftës. Natyrisht se ka pas një konstrukt fizikut të jashtëzakonshëm. Ka qenë një djalë i ishëm, 2 metra djalë, por me vjet shumë pak. Mahir Lajçi Komandant Rugova ka qenë vërtet i veçum për bukurinë e tij në atë parë. Si thonë, një djalë i pashëm, vërtet një djalë i pashëm, i gjatë, i bukur, një fizionomi të jashtëzakonshme, edhe pse shumë i ri, ashtu me i thonë kreshnik në atë moshë, po ajo kishte kalu gjithë kreshnikëve, i dallum vërtet për fizikun e tij, për kapacitetin e tij. Jemi mundu në fillim edhe ta bindim që ai mos jetë pjesë e armatosjes për shkak të moshës tina. Por në asnjë variant, në asnjë rrethon nuk ka pas kush që e largon për aty. Baci Ilmi, merre Ramushtat, se ky ka me dal besnik, se është me një mene. Nuk e kemi refuzu kërkesën e tina, bashkë me djemë tjerë Pejës, edhe me djemë tjerë të fshatit tanit, regionit, përgjithësit të Deçanit. Mahir pikërisht këtu në Gloggjani mi taku për herë të parë. Përshtypja e parë ishte sepse ishte një djalë simpatik dhe më vonë ai u bë edhe pjesë e njësi speciale Shqiponia të Zeza, si njësia me elite në Dukagjin, e udhëhequr nga komandanti Tresbala i Togeri. Aty erën shumë vullnetar, djemë të ri, që ishim gatshëm me dhanë maksimumin, do të me jetën për atë dhe. Një ndër ata ishte edhe Mahiri. Edhe në kam dëshirë, tha me tregu, tha vetën, tha në ushtrinë çlirimtare të Kosovës, tha me konë, tha dikon, tha ku ja vlen, tha për me konë, tha do më kuj shtatë e ju, tha njësi speciale. Me qenë se me prejardhje Mahiri vinte nga trevat e Rugovës heroike, bashkëluftëtarët filluan të thresnin me nofkën Rugova. Në pamjet parë, kam po përshtypje shumë i ri, po me trup shumë i fillum, edhe shumë i pashëm, ata edhe e kom ve, i ka tjepër djallë që unë tha jam tha për Rugove, edhe për ati moment jo vetë mund më tonë i me thirë Rugova. Si natyri shumë i afër, shumë i amël, shumë i dashunish, edhe pe aty, do më thonë, s'ka pas më nej dallime se pikajt ka ardhë, ose kështu po kemi qenë kretë si vlazën, u vlaznum. Aja ishte një malësor i lindur Jugovë, do thotë, tamam asi tipik kreshnik, mu përballë në çdo sfidë, do thotë në çdo betejë. Keni në Rugovë, me njëherë ishte ndëgjuar se Mahir Lajçi është në vijën e partë e frontit me shumë djemë të Rugovës. Do të mundë epitetin e kësaj kahine si përfaqësues më tipik i trimërisë së këtij vendi. Ai kishte një fizik, një trup ndërtum, ishte një djalë shumë i ri, një djalë i qetë, i vendosur, trim, i vetmohus. Shikoj se kishte një karakter i cili kishte vendosur për të luftuar për vendin e vet. Në ushtarët njësi speciale ka qenë djali që ka folë mas pakti. Dhe më thonë, u ka qenë tip shumë i mbyllë, një fjallë me a thonë u kuqë që adin mas po gabon diqka. Ka qenë, së thonë fjallë pak, po punë shumë. Shumë i mirë për shok,
nuk diskutohet, u konë shumë serios, munda me thonë ma serios që krejt na. Është bashkangjit njësi me neve, është formu njësia me Mahir Lajçin. Filloj me stërvitje që në hopat e pare dëshmoj veten, me aftësit e veta, me kulturë, me mirësi. Në stërvitje ka qenë më i zoti, nuk ka pas stërvitje të njësive që i ka takuaj, ose të njësive tjera që dikush ka mujtë me qenë para ti. Po edhe në lufta, në beteja, Komandant Rugova ka qenë më i zoti, ka pri para gjithë tjerëve. Vital i ka kalu gjithat me intensitet shumë të lartë. Mirë, po nuk i bëj ke përshtypja ajo. Adhen gjithë më ka pyet se kur munda me shku me marrë pjesë në luftime dire. Zhvillimet e luftës ishin shumë të shpejta, na me njëherë u angazhuam në pikat të ndryshme të përforcimit të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ka qenë, do thot, i gatshëm për vendin, për shokët. U pa që ai djalë nuk është vetëm një djalë i ri, pa ai është një djalë i fortë, një djalë i guximshëm, një djalë që prej tij na pritej që do të jetë edhe një lider i luftës, sepse ishte jashtëzakonisht i formuar shumë, edhe ajo shihet që ai karakter buronte edhe prej familjes tina, prej prindve tij se vetë Baçehaxhe e familja e tij ishin temel. Ishte një materie që s'kishte nevojë ti fare me ndiku apo me ndihmu në orientime apo asgjë tjetër. Ati mjafton të mja dhonë mundësinë që ai me kry punët, me kry detyrat, me kry shërbimin ndaj atë dhëut në kohë lufte. Edhe është prej djemve që e ka kry shërbimin ndaj atë dhëut në kohë lufte, në mënyrë matë çmume të mëshme. Edhe natyrisht, Mahiri tani pej atij momenti nuk besoj që ka betej të fillu pej kufinit Malzi atje dera në hyrje të Ravecit që pushka e Mahir Lajçit nuk ka qenë prezent. E mesha shkojshim të shtëpia në Progollok për mu pastru, atë e kom pas si pjesë të familjes. Se në tonë kena qenë këtu të rrethet, kena mujtë me pa familjen, ai u konë shumë largë familjes. Më kujtohet një rast, i ka arë vllavë, mas sa mujve e ka pa për herë të parë, u konë një ndjenë për ta jashtëzakonshme. Konë me miqen edhe me një dhëndër, se që ishë mollë ka pak prej pazarit pemve, njerëzni që është konë të e ly një rampë. Edhe ka qelë gjomin agje, edhe i ka thonë makje, edhe për njerës që e ka një zonin agjet, ka qitë dorën atë për rampë edhe ka dëpërtu këton. I ka bo 5-6 hapa, edhe i ka ra nërmend se duhet me pyet komandantin. Niset marrë ka une, po kthehet e përshëndet komandantin, thot, a ka mundësi, thot, po, urnosh, shko fol. E ka liru, ka ardhur dhe kem shku në familje në Borim Mostafs edhe kem fjetat në atë. Nuk na tregoj që është i plagosën. Kur e hek putën e shos që është i plagosën, edhe i thom, haqë për hajrë, thot, largë zemrës. Mas 6 mujve jem shkua e kom pa në Jablani Qakovës. Vallahi, a më besoni, nuk e kom njoft. Na që shkan rrit, na që shkan mirë me shnet, si mu ka dukt, si kur e kom pa, mu ka dukt, jo mu mërzit, veç mu ka dukt si... A disa kom një vetën krenare, kom një vetën të fort në atë moment, si se harroja ditë kur. Më tha, më su mërzit, tha, ndirën është, tha, për një, tha, si jamu në këtu. Shmam thash, asë një grinë që më ka mërzit. Me tiparet e njeriut fisnik e adhetar, shumë shpejt u bë frymëzim e burim force për bashkëluftëtarët në frontet e luftës. Nuk është shënuar ndonjë betejë në Dukagjin ku nuk mori pjesë ky trim i rrallë. Gjithnjë për krah luftëtarëve dhe komandantëve të shquar të ushtrisë lirimtare, sidomos kravllëzërve Haradinaj. Në luftë ka pas shumë rëndësi ta quaj ashtu veçoritë e individit. Nëse një luftar për diçka veçohet, atëherë bëhet shembull, edhe të tjerë të kanë aspiruar. Ka qenë ofër neve këtu, ofër me, ofër Shkëllxhenit, ofër Ramushet, Dautit, me radhë, edhe gjitha ato luftimet e zonës operative Dukagjinit që në zhvillu në Dukagjen, Mahiri gjitha kunat ka qenë prezent me neve. Si në luftën e Glogjanit, në Voksh, Prelep, Baba Lajç, Shaptej, Kudrali, Gramaqel, edhe aty Mahiri e ka dallu veten me shumë aspekte, do më thonë si luftar trim, ku ju ka ndihmu luftarëve të plagosën për mi zdish poshtë mi pru. Por nuk besoj që ka ngjarjet historisë sonë, pikërisht në këtë pjesën tonë të Deçanit, që pushka Mahirit nuk ka qenë prezent.
ku ka pas nevoj, ku ka ndërhyrja shpejt, Mahiri gjithherë u ko prezent, do më thonë, me neve. Shumë u ko, jom ko unë krenar, po edhe ai vetë për vetën, se kur e shesha që po bën përpjekje rregullisht për me nimu ma shumë me modalu për i tjerve. Me herë mrapa një planit, kur u po beteja një planitet, edhe në për disa këtu glojtane, shapje, gramatele, në vakëshatje. Kishte një zemër të madhe, një djalë guximtar. Ishëm këtu në këtë vend, bashkë në këto pika, këto kushien, Mahiri dhe Jusufi gjytën për këti pozicionin në pikën numër 2 ku ish, forcat paramilitare sërbe e bënin një farë harkë, një farë rethi, e u bënin me inka shkolla Glogjalit. Edhe Mahiri ve ato e gjytën një prellë të mira jesit edhe ratë direkt në tenkën e tyne. Edhe më thiri, Besrajini më thiri, tha komandant, u bo shumë mirë, tha për pikës tjubë, tha për pikës numër 3, tha ratha një prellë, tha bashkë në tenkën e paramilitarëve sërbë, tha ku kënë tha blindat e këto, tha dhe tha automatikisht tha u ndërprej, do me thonë akcioni tyne, tha mo, tha nuk janë të vazhdu kënina. Ne arritëm që të dalim di me mina helë, s'ko ato prella që i gjëjtëm me Mahir Lajçin patën një sukses. Aty o po që o kallë një blind e forcave serbe, se dul tim dhe plak dhe nga radiolidhjet, ne lejmë unë, bravo, i lumë dora ajtë që gjujti. Thash edhe mora vrap, më në ranë më shku me këshyrë, shka ndodhi me ta. Po ko shka për fatë mirë, ata ishin ko mirë dhe aksioni patë sukses edhe unë e u gëzova dhe u krenova me ato që i kam mbështarët e mirë. 50% e bashkëvetarëve tanë në regionin e Vokshit kanë marrë plagë disa trona, disa matleta. E konkretisht me Mahirin jemi konë në qëtë pikë. Unë e kërë marrë për lepet jem taku që dhe me Mahir Lajçin. Si me thonë, e kom pas si vlad vogël, nuk dike më tut heq. Na ka bo mundi krenar, na ka bo mundi të sigurt në për vijat frontit, ka qenë një shajtar shumë i mirë. Mahiri u konë i veçantë, u konë shumë djali për sosën. Për shoqni kur nuk ka pas qef ai shoqi me ju dëmtua. Apo, do me thonë, generalin këtë konë, vallaj ai me pakon sa në kilane KRESHNIKU në shkon rrezik më shku vetë ka pas qef. Vetë të të shkon për vetën se ka llogarit kur. Ku i halvi frontit me ta. Një punë, një do kisha të sigurit jetë, edhe një të vritëm, ose një të plaguar të mronë, që nuk mund ato e disha të sigurit. Kur isha me ta, se trupi jam duhet të admikit, nuk ka më rakora. Pas ofanzivës së shtatorit të vitit 1998, komandant Rugova ishte ndër ushtarët më të vendosur në zonën operative të Dukagjinit. Nën komandën e Ramush Haradinajt ishte bërë protagonisti shumë betejave në Jablanic, Kralan dhe Gërgoc Dushkajës kundër forcave pushtuese. Luftëtari i lirisë Mahir Lajçi përsëri u kthye në Glogjan bashkë me komandantët Shkelzen Haradinaj dhe Idris Bala. Është i madh numri betejave në të cilat u dallua duke marrë pjesë në të gjitha aksionet luftarake ku zgjedheshin ushtarët më të zotë. Jo vetëm njësi speciale Shqiponit e Zhela, po çdo herë ku ka pas luftë, e kudo që është kërku, ai nuk ka pritu, pra çdo herë është ndodhur aty, me ardhë komandant Rugova ka qenë qytetar 20 ushtar. Pra fuqia e tij ka qenë e madhe. Edhe Mahir gjithmonë ishte i pari në për beteja. Me Mahir kemi marrë pjesë në shumë beteja si Shaptej, Baballaq, Lagjan, Gramacel, Junik, Vaksh, Slop, Dranac. Mahiri se ka pas problem luftën. As frontin, as sulmin. Në më thonë, koni njëri shumë trim. Nga aspekti i ngritjes për luftë ishte i lindur. Shumë i dallum, ashtu ka qenë edhe pak i ashpër në beteja, edhe i vendosën. Ka qenë i gatshëm së bashku me ne, me luftu në çdo pikë, në çdo vend ku ishte nevojshëm për me kontribuar. Mahiri ka qenë djalë i punës pa fjalë. Vetëm jo s'ka ditë me thonë. Ta ja kom pa një guxim të jashtëzakonshëm. Si jaj? Gjithku ka qenë i pari, gjithku. U konë në aksion me marrë pjesë me to, u konë shumë zorë mi ndajtë edhe ofër. Ka qenë djalë vetnik. Me shëmbulltyr të lartë atëdhëtare, me një heroizëm të pashoq. Shumë i disciplinum. Shumë djalë i sjellshëm, djalë shumë i mirë, edhe djalë shumë trim.
kur jam plagu në ofenzivën e lojës që kam qenë bashkë me Mahirin, me komandantin tonë zonës operative të rafshit DUKAGJINIT, Ramush Radinaj, dhe komandantin tonë të njësisë, Idris Balaj, ai më ka dhonë kurajo dhe mbështetjen më të madhen që kisha unë atëherë nevojë. Është zërë sot me mujt dikush me përshkru me thonë si ky është ose ai sikur ka qenë Mahiri. Çka do që thush për Mahirin është pak. Betejat e luftës në Dukagjin e kishin kalitur këtë djalë Rugove dhe e kishin kthyer në një simbol të luftës. Shkurti i vitit 1999, komandant Rugovën do ta gjej në kryet njësisë diverzante të brigadës 136 Rugova. Ai tashmë ishte bërë shembull i guximit dhe i trimërisë. Trimëria e tij ishte bërë mit për ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës këtu dhe të gjithë kishin dëshirë të jenë pranë tina, sepse këtu atë konsiderojnë njeriu i cili ishte kon krah për krah me Ramush Radinin të gjitha betejat në Dukagjin. Prandaj edhe emëruam komandant të njësisë më elite, njësisë diverzante të brigadës 136 Rugova. Si pres ka pas elemente jashtë normales. Do më thonë kur viç me të zgjidh Mahiri për me marë pjesë me to, u konë diçka e veçantë. Prandaj kishim presion për ushtarëve të bashkangjitën kësaj njësie, sepse e hetonin veten si pjesë elite e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Atëherë për mua ishte një krah i fortë, jo vetëm për mua, por edhe për ushtarët e brigadës 136 Rugova ishte një krah i fortë dhe një siguri e madhe dhe për të marrë dhe një prevojë nga ata djem që kishin bën aq nom në Dukagjin. Pe tåget må alla gjorde att ha med plaggoten på ett sigurit plaggot nu. Per från med kaluka skifri. Och que miljon onen jag planeten radat att jag till så in i mig kom här om ni vet en sjungar men ni som att sigurit och en här att och det är på att tarmikot. Eller Më ka ardhë lajmi që jenë kana dalin para një grup ushtar për Rugove dhe kom vetë apon me di kush është. Tu ju met thana met ju pri komandant Rugove. Kur e kom të ndu që ajo është, tu na ardhë tim, e kom qitë ardhë me një rreth krave dhe kom thonë që tash o kam dojtë që dola në Shqipni. Mahiri u konë i pathyshëm, për pas që u konë i pathyshëm, u konë njerë që ka jap moral. Nga të Mahirit e këndi vetë ndryshe. Ishtë një numë shumë i madhë të plagosë, të njëshëm për nuk e njëshëm atë të bajë mirë, kërë borë ishtë, ku e kështë shumë në të në onë, mu dhejtë me hirë mikë me të përtue. Ka ardhë fatë me lajtë edhe më ka thonë tha, me lajtë në ty tha, do të lasë nashë për shokën, të me thonë lajtë i, mas nashë i të mu. Edhe thashë, a ki pati, tha jo, më të mëtuj mo kur në zotit lasë nashë për një shokë lutës. Se për më vra Mahir Lajçi, me që ata shokë kom lonë të tje, duhet më shem 2 pjerë. Më porash, atër mund është varë me më tonë tje. Për ndryshë më të mëtuj mo në zotit lasë nashë, për atë nuk rritën kallaj ata. Edhe në qo se rritën ata, na e kem pa mujtë në dalën Shqipni, me të plagosën. Edhe ashtu në doli. Ndulem pa me ndihmën e yne e sakrifitën e Mahirit me shokë vetë, na kemi kalu pa atë një problem në Shqipni. Unë kam shku me plagosur për Shqipni, e Mahirim ka met në Rugovën qaftë broqit. 4-15 vetë kanë betë, unë bekim zeka me ta, konë Sali Lajçi, Brajn Beraktari, Enver Lajçi, Recep Nikçi. Në Rugov ishte shtyll në mesin e luftëtarëve gjatë luftimeve që u zhvilluan në rek të Allagës, sidomos më 19 e 20 prill, kur edhe i thyen forcat serbe. Disa herë u bë pjesë e njësive të UÇK-s për furnizim, duke sjellur armatim për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Gjatë bombardimeve të NATO-s, domethënë u shkput krejt linja me Shqipninë. Sjellja e armatimit u konë vetvrasje. Me shku me sjellë armatim në atë kohë ka qenë mision vetvrasje. Në atë rrugë kem botë 8 ditë 9 netë. Domethënë rruga më e gjata e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Kem qenë dikon 72 pjesëtar. Papaj në Shërbis
prej Sylbici mi dalë në Pllaqit Vogshit, prej Pllaqit Vogshit në Zharë, në atë rrugë o konë edhe Mahiri, o konë Gashi, o konë Begriza, o konë Aset Berisha, Isuf Krashniqi, Mosmaloki, Ganizena, Artën Tolaj, edhe Nasër Baçi, edhe Asat Kadria. Si cilë pjesëtar, mas pakti 50 deri 70 kila në shpinë si ka pas. Prej 12.7, Zolla, Mbrusa, Mortaja, 150, 200, mina antitank, municion, kalibrat ndryshme. Ishim pa ushqim, se na argju, ishin momentet vështira shumë, po Mahiri edhe në ato momente na u ka gjinë gjithë grupit nga. Kem arrit me sukses, do më thonë cak se kem qenë qatë gjemë përgatitun, si çdo hap e kem marrë, me hapa sigurt, me vëzhgimet plotat mira. Edhe deri në momentin që kem rritë, do më thonë asë se një ekses se kem pas. Gjatë 9 dite. Kem hasë në vështërësit ndryshme, terrenet minume, kem rrallë në pozicionet tyne, do më thonë, jem tërhiq. E kem pa, kem ndru rrugën. Mahiri ishte në gjendje gëndshmërie të në kohën. Si për me ndimu me bajtje, si në moral, si kur t'ka pa që i e thy pak, i e lodh pak, u mundu më të gjetë pranë. Nuk di që shme përshkru, ka qenë një djallë, shumë bujar, trim, krenar, besnik, gjitha tiparë të një trimi ka pas. Një shqiptar të mirë, një luftëtar i madh, i ki bate Mahir Lajçi. Mahir Lajçi ka qenë shembull për gjithë neve, në gjithë aspektet. Duke gjendër protagonistët e luftimeve të një pas njëshme, Mahir Lajçi do të plagoset 2 herë, në Glogjan dhe në Ratisht. Por se ato plag lirie nuk do të ndalin të rikthejet në frontet e luftës, gjithnjë e më vetë mohues deri në çlirimin e vendit në qershorin e vitit 1999. Pas përfundimit të luftës çlirimtare, Komandant Rugova do të angazhohet në radhët e trupave mbrojtëse të Kosovës, ku do të veçohet për përkushtim të lartë në ngritjen e kësaj trupe. Pas përfundimit të luftës, jemi kyç tonë në TMK, ku edhe Mahiri dhe gjithë bashkëtarët tjerë kanë dhënë një kontribut që kjo trupe mbrojtës të arrijnë në finalen e që të jetë ushtri. E ka dash shumë uniformën, ka pas qef gjithë me konë ushtarak, ashtu edhe stilin ushtarak e ka pas. Ke formu një njësi në 4 zonë, zë më thonë, njësia për mbrojtje të afrën. Aty kem qenë ndikon 20 pjesëtarë, mesin tonë ka qenë edhe Mahiri. Mahiri gjithmonë ka dhënë si në luftë, po ashtu edhe në trupa mbrojtëse ka dhënë një kontribut shumë të madh për zhvillimin e vendit, për ndërtimin e vendit. Kur e merr keni punë me krye, ka kry vërtet me një bindje të pashësh, ashtu si që ka hije një ushtarakut Kosovës. Edhe ka treguar edhe suksese të arritjes të punës tina përmjet TMK-s, edhe ai ka pas edhe gradë. Pas lufte, pas erdhëm, neve na u kallën shtëpia. Edhe mu rastisi me ardhë këtu në lagjen e Mahirit. Edhe isha tu kthy prej pune, du me hinë hymjen time. Thonë prek dikush në krah. E qova krytaj 2 metra ish bo. Tha, s'po m'je, s'po ma përmen emnin hiq, s'po më thot as mësuses. Qova krytaj jo, tha jo Mahiri. Tashmë, kur kishte lënë pas 2 vitet më të lavdishme të jetës së tij, në luftën çlirimtare, ku u rrit dhe u kompletua si ushtarak e njëria dhetar, Mahir Lajçi para vetës kishte ndërtimin e një jete të re. Bashkë me ata që rritën për këtë tokë si vazhdimsi e një gjeni të kulluar shqiptar, për t'ju dëshmuar pasardhësve se nuk ka krenari më të madhe në këtë botë se sa të qenit në krye detyrës kur thret kushtrimi i atë dheut. Por ëndrat më të bukura të këtij çlirimtari do t'i kpus pamshirshëm një breshëri plumbash natën e kopshme të 27 janarit në Gjakov. Mahir Lajçi është ndër patriotët e rrallë që shqiptarisi dha gjithçka pati, ndërsa nuk i mori asgjë përveç plumbave të tradhtisë si shpërblim për sakrificën e lartë në shërbim të dheut. Për fat të keq, kjo është pjesa më e errët dhe më e dhëmshme e historisë sonë. Bukën në më dhejut, i zëndë të radhëtorët e papes, dhe Zoti dërmë në vënd, kur mos paqin pjesik një dorë,
Hikni då, blivni man det torparoi, mos u bëhet para vëto, se më vonë do të pendoj. Mahir Lajçi asnjëherë në jetën e tij nuk I pat borxh askujt, madje asnjë fjalë të vetme. Gjithë jetën qëndroi vertikalisht, si që qëndrojnë adhetarët e mëdhej dhe burrat e vërtet. Ai dhe familja e tij Lajçi patën vetëm një armik. Ajo ishte Serbia, të cilën e luftuan në çdo kohë e me çdo çmim. Sa më kujtohet ka qenë orët e vona të natës, kur dikush nga bashkëtarët më ka thënë në telefon dhe më ka treguar që Mahiri ka ndruar jetë në Gjakov. Dhe kur shkuam me disa bashkëtarë në morgun në spitalit e Pesë, kishin sjellur, Mahiri më dukte si në gjumë. Ishte hera e parë që kisha pa Mahirin në gjumë. Gjatë lufte, kur na vrajshin shokët ose kur na u plagashin, nuk e kemi përjetuar onë se e kemi prit për çdo ditë, për çdo minutë se dikush ka mu vrarë, dikush ka mu varrua. Edhe kemi mu ballafaqu me këtë sfida. Përsi vjen për shembull momenti mas lufte, një djalë që ka qenë Mahir Lajçi, një djalë I çiltër, I pastër, një djalë s'po di si më përshkruaj me fjalët më të mira të mundshëm, një luftëtar më të zotin, që nuk ka ditë as një minutë, as ditën, as natën, mu nalë, veç me kundërvi armikët, e me ardhë mu ballafaqu për shembull me vdekje, çfarë është ballafaqu ai, për neve konë shumë shokuse, shumë e rëndë. Pas kalimit të gjitha aty në betejë, sakrificat për atë dhe, ishte një humbje shumë e madhe për ne dhe për kombin. Nuk o dasht me ndodhë diçka e tillë, nuk o dasht. Nuk do duhet kur t'i falej dikuj që një ushtar I dallum, siç ka qenë Mahiri, me ndodhë mas lufte dikush me sfidu jetën. Vrasja kriminale e Mahirit dhe vrasje të tjera të çlirimtarëve në për të gjitha periudhat janë treguesi qartë se dora kriminale e Serbisë edhe pas luftës ka vepruar pa pengushëm në Kosovë. Pavarësisht që lufta frontale ka përcy, Serbia është largu prapë se prapë ato mbetjet, do të atakohen me frymën e lirisë dhe natyrisht se Mahiri, pavarësisht rrethanave të rromjes, vepra e tij, emri I tij, kontributi I tij për luftën për liri nuk e zbej as pak gjithë ata mundit madh që e ka dhënë për vendin tonë. Po kur një djalë I ri ja ka kthy pushkën armikut dhe ka qenë shembull për të gjithë tjerët, me moshë aq të re, dhe gjitha sakrifica ka kaluar në për gjitha ato beteja, dhe në përfundim I vjen rënja në atë mënyrë është dhëmshme, edhe jo vetëm për Mahirin, po edhe për shumë bashkëpunëtorë tjerë, të cilët nuk e kanë merituar një rënje të tillë pas luftës. Ne ndihmë dhëmbje të mëdha dhe na mungojnë shumë këta djem. Ndarja nga Mahiri në rrethonat dhe në kushtet që shumë djem të ushtrisë shqiptare të Kosovës e patën fatin të tillë pas luftës ishte dhimbje e madhe që u bën ndaj këtyre djemve, si ndaj Mahir Lajçit, Avni Lezit, Enver Haradine dhe shumë ushtarëve të tjerë që pas luftës padrejtisht do të thotë patën fatin e tillë çfarë ishte. Po ta kanë pagu veten, na kanë sjellë këtë që kemi sot, që pikëzojmë të gjithë bashkë. Është dhimbshme fakti që ata shën meshin tonë, por prapë është edhe ngushëllim fakti që gjithta bën aq shumë për lirinë e vendit, edhe pse shën me ne sot, edhe pse ndoshta shpejt nga ne, ata jetuan gjatë, ata jetuan më gjatë se gjithë ne tjerë gjallë, për shkak se vetë lufta për liri dhe fakti se sa bën për lirinë e vendit I bën të përjetshëm. Familja, miqt dhe bashkëluftëtarët humben një djalë, një adhetar dhe një patriot të pazavendësueshëm. Ka mesi, natë lajmi më I trishtum një jetë që kum pas, ato kum pas. S'kom di derin me nxez ju shetit në për ka ambulanta, s'kom mujt me shku vllaut, mi kallxu, s'tu ka vrar djali. S'kon shumë lajmi rënd. Konë rënd, për neve si familje konë rënd. Ishte shumë vështirë, me thonë drejtën. Ka qenë më nxez diku shumë herët, kur veç e kena marrë lajmin, po, kena marrë lajmin, me thonë drejtën nuk desha me besu, edhe nuk kum dash me besu se tonë kuën thëshëm, hajde nështë ta veç edhe u plagos, është I gjallë, po momenti më I vështirë për mu ka qenë kur e kum pa plakatën e nderë. Aty kum kuptu që gjithçka ka marrë fund, Mahiri mo nuk është me neve, çka me botash. Isha edhe unë shumë e re, po mami nuk ka qenë aty, ka qenë të dajt, edhe
mendojsha qysh kam me përjetu prind. Kjo për familja shumë e ranë. Dhe me thanë me ba ton atë mundim, me fitua luftën me njerës, me fitu luftën me gjak, e në liri me shkua për familja ranë shumë. Po, që jam i bo fatit, që shtu kem pas fat. Rrinjt më të madhe në jetë teme s'kom pas, pra ma i fort kursë. Se ka pas dështë shumë kush që është liru o knaqë. Unë mu ka duhet më majt i fort që si kur një sen mos më pakon. Për mu ka qenë fundi i botës. Nuk e kum paramendu as një ditë tjetës time që ka me bo pa Mahir Lajçin. Për mu, edhe sot që jetoj pa Mahirin, është jashtëzakonisht tirë. Ishte një goditje romë për ne, si bashkëluftëtar dhe si shoqëri. Të i kaloj sakrificat si çdo luftëtar, edhe e fitoj luftën, po jo lirin. E këm përjetu shumë ramin e ti. Mira qytetar, familjar, shok të idealit, bashkëluftëtar dhe përfaqësues të lartë të institucioneve shtetërore i dhanë lamtumirën e fundit. Mahir Lajçi, me nderimet më të larta ushtarake, ju bashkua në përjetësi bashkëluftëtarëve dëshmor në kompleksin memorial në Glogjan. Arm! Push! Gati për tërë! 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 Me veprën dhe shëmbëltyrën e tij, Mahiri mbetet modeli fisnikrisë dhe atë dhe dashurisë së pamatë për popullin dhe shpirtin e tij liridashës. Derive! Shumë ju kishtë dash Kosovës. Na mungon gjithë jetën. Mahirin e kom pas, jam kon i lidhën me të, si djallë timin e kom pas. Se ka qenë djallë serioz, djallë i matën. Çdo ditë njihet mungesa e tina. S'ka fjallë që e përshkruar mungesën e tina. Dhimbta është ma e madhe dhe përkujtoj mas shumë ti është kur është ditëlindja e tij, që vjen 10 marsi, 27 janari, ramja e tij. To janë dy data që neve na mërzit jashtë mase. Kur gjanë të kësi kom hjeka, se kom vujtë, kësi që ato 2 metra tokë, të kësi i kom halal, të kësi i nëzanë. E veç për që ato 2 metra tokë, të kësi me liftuan njëri nuk është të qenë, të kësi. Një thike babë po të thonë, që një familje që ka ma shumë metal në trup, se gjak, kur më thuj që jam ma patriot. E mi ka thonë tjallët mua ato që ish duht unë me ja falë ati. Se s'm ka bala një sa në tyrën dhe tokës me i thonë që diçka keqe ki. Ka dashtë zoti dhe më shosni që ashtu i shkon lidhe dhe jam i kënaqur. Edhe shokët e ti kur i shofëm duket që baja gisi kur me pa ato gjallë. Pas vrasjes ti kanë arë shumë shpesh, edhe me thonë drejten paka shumë na kanë letësu dhimbjen. Shumë kam qef mi pa. Dhe me thanë është më me prekës është kur ishe, dhe me thanë kur aj nuk është me i tesh as me i përcjellë. Po për mua është një letësi, se më duket si nuk e kanë harrua, edhe u bje nërmend që ka një gjallë dhe u bje nërmend për familje tina. Shumë mirë është më shkua, kush mundet. Unë nësi shoqëni takohem shpesh, edhe me vllazën, sidomos Mahirit, shpesh dalim pijmë kafe. Po gjatë janë atu brenga, si na mungon. Gjithmonë do t'jetë në kujtimin tonë, edhe do të përcjellim brezat tonë gjithmonë për trimërinë dhe heroizmin e tij. Jënë të ndjenja shumë të dhaja, dhe ku ta shesh babën e tinaj, ose nonën e tinaj, është krenaria dhe ku t'i shesh atin. Ta na herësytë e ty na ish kelqejnë, edhe ne eve na jepin guxim, edhe motivim, më mburë, që i kim pas në shokë, Mahirin. Si bashkëluftar, si vlla, si pjesë e familjes na mungon shumë. Edhe marim si shembull Mahir Lajçin që ka qenë
ka qenë i pazavendësueshëm. Në përnjot ceremoni, në përnjot ne me shok lutet, kur bashkohemi bashkë, një shumë mungesë në atinaj, që nuk është përnjot me neve, të ndoj, të pak e lajket, lirisë për ndojmë na. Mungesa është e natyrshme edhe shumë e madhe, sidomos kur ja din çmimin edhe vlerën një bashkëdhetarit shumë të Zotit, edhe natyrisht se kem qef më konë me i shiju frytet e lirisë. Mahir Lajçi do të na mungon gjithmonë, do të përkujtojmë gjithmonë me epitetin më të lartë. Komplet shkajve, jemi krenar, deri sa të vdesim me emrat e tyne dhe me veprat e tyne. Po krenar jem, na e krenar jenë juhet krenar dhe çdo popull duhet me konë kur ka gjem që janë ashtë taft luftës. Me veprat e tina, me luftën e Mahirit jem krenar edhe mburëm me atë. Kudo që shkoj, çka do që bëj që është rasti për mu përmen, me shumë krenari e thëmë një motra dëshmorit, Mahir Lajçi. Unë mendoj që s'ka bashkëluftari tina, që sa do pak që kam rrinë e njoftë, që sot nuk e kujton me respekt e me nder për djemve ma të zotë që mu më ka rasti me taku gjatë gjithë asaj periudhe. Por për 18 muaj jëmë ko me ta, 18 muaj unë mendoj që nuk ka pas luftar ma të madh se Mahir Lajçi. Është për djemve që të gjithë ne të luftës, vërtet e kujdoj me respektin ma të madh, edhe ramja ti pas lufte, po edhe rrjedha e këtil është e padrejt, ta quj, si plot padrejtësi që ndodhin jetës, mirë po angazhimi i ti për liri është i lavdishëm. Lufta e ti për liri është e lavdishme, lavdia e ti për i luftari, për i komandanti, është e çmume për gjithë. Edhe jam thellë i bindur që kontributi i ti për lirin e Kosovës, për lirin tonë, do të çmohet për jetë. Emri i tij sot është përjetësuar kudo në emërtimin e rrugëve, institucioneve dhe në këngë. Në familjen e Haxhi Lajçit, Mahiri i vogël me krenari e mban emrin e xhaxhait të tij, këtij vigani të pavdekshëm të Dukagjinit. Jurto mira, po. I mira, djalli mira. Vetë kom pas shef një qitenin. Asnjë nuk ma thirrshë në nemën tina. Dhe sa kom thirr vetë. Se në ata Mahir ka pas, po ma ke kem thirrë gjithmonë. Edhe këta thirrim qashtu. Luftëtari i lirisë Mahir Lajçi sot prehet në kompleksin memorial në Glogjan. Krah bashkëluftëtarëve dëshmor duke rrezatuar dritë në panteonin e kombit. Komandant Rugova është emblem e luftës çlirimtare që me heroizëm e trimërit rrallë e mbajti të ndezur flakadanin e lirisë jo vetëm për pejen e Rugovën, por për Kosovën dhe krejt Shqiptarinë.